Drejt për drejt në këto moment ju thojë të ndiqni një komunikim nëpërmjet rrjetit social Facebook të kryeministrit Edi Rama. Ju sot jeni të mërzitur, mëse normale, por ama askush nuk është i dëshpëruar, sepse ja kemi dalë mrekullisht. Po, mrekullisht. Dhe ja ku jeni, shëndoshe mirë, dhe kjo nuk është pak. Kjo është shumë, është gjithçka në këtë situatë të jashtëzakonshme. Disa nga ju mërziten, madje shpërthejnë në sharje, në akuza, në mallkime, kur unë i them se askush nuk ka vdekur për bukë në këtë vend, qysh ka kohë Skënderbeut. Kjo nuk është cinike. Nuk është as arroganca e të parit gjërave nga lart apo nga larg, po është thjesht një vërtet që do të mbajtur fort parasysh në këtë kohë lufte, dhe që në asnjë mënyrë nuk do të thotë se nuk ka familje të varfra, nuk ka familje që me zi e sigurojnë bukën e gojës, aq më tepër në këto kushte. Përkundrazi. Por ama ndjes për përsëritje. Po si u ha mendja atyre që thonë po vdes populli për bukë? Kishte më shumë apo më pak bukë populli gjatë viteve të luftës nacionale shqiptare? Mund të duket krahasim i tepruar, por nuk është. Kishte më shumë apo më pak bukë populli edhe gjatë viteve pas asaj lufte, apo qoftë në vitet e fundit të komunizmit, kur e kujtojmë fare mirë, bëj me racion blerja në dyqane dhe kishte vetëm preshe patate me bollëk, ndërsa për tjerat ishte radhë gjatë dhe kap çfarë të mundësh. Dhe as në luftë, as më pas, në periudat më të zeza ekonomike të komunizmit apo në ato të tranzicionit, askush nuk vdiq për bukë. Nga ana tjetër, ne mbase nuk kemi arritur të ndihmojmë që të gjithë. Mbase, si gjithnjë, kudo në botë, në raste të tilla ka pasur dhe abuzime. Por po të shihni listat e verifikuara të njerëzve që janë ndihmuar drejt për drejt me ushqim, pa llogaritur dyfishimin e ndihmës ekonomike, do të besoni njësoj si unë që kemi ngritur në këmbë operacionin më masiv të mbështetjes shtetërore të njerëzve më në nevojë në historinë e këtyre 30 viteve. Pra, me pak fjalë, shëndeti mbi të gjitha, thonë të moçmit, dhe falë të gjithëve ju, sot mbi të gjitha është krenaria legjitime për bilancin e drejtueshëm të kësaj përpjekje kombëtare në funksion të mbrojtjes së shëndetit. Së dyti, ju a them sot, se sa keq do të ishim, po të mos kishim bërë gjithçka kemi bërë deri këtu, sepse duhet ju them se teksa po fillojmë të hapemi, nuk duhet ta harrojmë për asnjë moment se secili, çdo njeri prej jush, duhet të jeti i vetëdijshëm që bilanci i sotëm mund të përmbyset nëse ne harrojmë që armiku i padukshëm është mes nesh. Është kudo. Është në çdo moment i gatshëm të përfitojë nga gabimi më i vogël që dikush bën. Prandaj edhe ne vendosëm një kornizë të re masash ndëshkuese penale dje në Kuvendin e Shqipërisë. Ka disa tipa që jeta më ka mësuar që nuk ndryshojnë dhe nuk reflektojnë në asnjë kohë dhe për asnjë arsye, sepse nuk i lëm blefi ignoranca, ligësia natyrale, apo vetdia e gabuar se mund të japin mend të tjerëve dhe janë më të zotë se cili do kryeministër dhe cila do qeveri e mundshme. Këta tipa qofshin ngelca tipik me profil falso në Facebook, apo qofshin analist me profit lartë në Skype, që jo vetëm janë gjithnjë kundër, po janë njësoj në gatishmërinë për të akuzuar, u hodhën përpjet për të mbrojtur demokracinë,
Nga çfarë? Nga mbushja e një vakumi në kodin ton penal, i cili deri dje ishte i vetmi kod penal në Europë pas një rresht për një situatë epidemie. Nuk kam asnjë problem me ta. Problemin ata e kanë me veten dhe jo unë, po as Zoti nuk u azgjidh dot derisa të kenë frymë. Arsyeja pse po flas për ta lidhet me nevojën që t'ju siguroj dhe t'ju kërkoj të më besoni se kodi penal për situatën e epidemisë ka vetëm një qëllim: mbrojtjen e jetës dhe të shëndetit tuaj, të familjes suaj dhe të popullit ton nga abuzimet që mund të kërcënojnë dhe rrezikojnë drejt për drejt secilin për jush, secilin për familjeve tuaja dhe shumë të tjerë rreth e rrotullt jush. Sot duhet ju jap një provë të thjeshtë për faktin se ndëshkimet në këtë situatë nuk janë asnjë dëshirë e shpirtit tim diktatorial, asnjë plan i mendjes sime për të bërë si enveri, siç më akuzojnë ata tipat e lartë përmendur, por thjesht një domosdoshmëri për ta forcuar unitetin dhe disiplinën kolektive në të luftë ku një pakicë skret e vogël nuk mund të lejohet të gryej forcën e madhe të rezistencës popullore ndaj këtij armiku të padukshëm dhe të hedhë në lumë gjithë të përpjekjet përbashkët duke mbjell vdekjen në trupin e njerëzve të pafajshëm. Janë ekzekutuar deri tani 7.107 gjoba për këmbësor dhe 1.941 gjoba për drejtues automjeti, të cilat janë shoqëruar me pezullim të lejes drejtimit për 3 vjet dhe bllokim të automjetit. Ne sot kemi vendosur mos ekzekutimin e të gjitha këtyre gjobave dhe kthimin tek gjobiturit të të gjitha patentave dhe të gjithë mjeteve të bllokuar. Javën e ardhshme, me hyrjen në fuqi të kodit të ri penal për situatën e epidemisë, të gjithë qytetarët, pa përjashtim, le të startojnë të gjithë barabartë në fazën e dytë të kësaj lufte, kur hapja graduale do të shoqërohet patjetër edhe me mundësinë e ndëshkimeve shëmbullore për cilat nuk do të ketë më asnjë kthim pas. Le të themi çfarë iku dhe në fundit edhe ata të cilët gabuan le të marrin të drejtën e të qenit të padyshuar si të pabindur apo si të papërgjegjshëm dhe thjesht le të kthehen si të gjithë tjerët në të njëjtin start. Ama kush nuk do të dojë të jetë njësh me interesin e popullit dhe të vendit, do ta paguaj me të gjitha pasojat tani më të rënda edhe penale që parashikohen nga çka miratuam dje në Kuvendin e Shqipërisë. Sepse asnjë hapje nuk mund të kthehet në hapje rruge për infektimin e njerëzve nga këmbësorë të papërgjegjshëm, nga drejtues të pabindur automjetesh, nga sipërmarrës apo dyqanxhi të pavëmendshëm për të mbrojtur shëndetin e personelit dhe të konsumatorit. Si do të hapemi? Sot kam pasur 2 biseda shumë dobishme me 2 miq shumë të mirë, më të zot dhe më të ditur se unë, kancelarin e Austrisë dhe kryeministrin e Suedisë. Të dy më kanë komplimentuar për bilancin e Shqipërisë në këtë situatë, sepse është fakt që dhënat e vendit tonë, qoftë për jetët e humbura për 1 milion banor, qoftë për nivelin e ngarkesës së sistemit tonë shëndetësor, e rendisin sot për sot Shqipërinë në radhën e vendeve me bilancin më të mirë të mundshëm në këtë luftë botërore. Por nuk është kjo arsyeja pse po ju informoj për këto 2 biseda të sotme. Ju e dini
e kam thënë, Austria është një vend që ka një strategji thuajse të njëjtë me ne. Ndërsa Suedia, e dini, është një vend që ka një strategji krejt të ndryshme, por edhe unikale, botërisht të njohur si e ndryshme nga të gjitha vendet e botës në përballimin e kësaj situate. Dhe dëgjova dhe shënova me vëmendje opinionet e të dy miqve, cilat më vlejnë, si kundër edhe të gjitha opinionet e marra nga ata dhe miq të tjerë gjatë gjithë kësaj kohe, për të verifikuar planin ton të hapjes mbi bazën e informacioneve, të marrë drejt për drejt nga udhëheqës që janë në vijën e parë të kësaj përpjekjeje në vendet e tyre. Dy gjëra me shumë rëndësi dua t'i ndaj me ju nga këto biseda. E para, hapja graduale duhet jemi të gjithë vetëdijshëm ka të panjohurën e saj. Do me thënë, ka riskun e saj. Që do të thotë se duhet ta dim të gjithë që ekziston edhe mundësia e rikthimit këtu ku jemi. Nëse do të mësojmë rrugës që numri i infektimeve do të rritet jashtë një parashikueshmërie të arsyeshme, që natyrisht gjithë do ta marrin parasysh. Pra, të jemi të qartë, asnjë vend, asnjë ekspertizë, asnjë teori nuk thotë se për sa kohë ka jetë infeksioni do të zhduket pa dalë vaksina. Në një farë mënyre mund thuhet se qysh se ka nisur kjo përballje me këtë armik të padukshëm, shoqëritë tona do të bashkëjetojnë me rrezikun e infektimit duke bërë gjithçka për ta mbajtur atë në kontroll. Sepse virusi nuk ke zhduk asnjë magji dhe asnjë mbyllje hermetike brenda, po e asgjëson vetëm vaksina. Ama varet nga ne, nga të gjithë ne, sa i arrin të na dëmtojë dhe natyrisht nëse ne mbrohemi fort dhe ruhemi si duhet kur dalim nga shtëpia, dëmet në jetë njerëzish, vuajtjet nëpër spitale dhe të gjitha pasojat e tjera ulen shumë ndjeshëm. Dhe këtu vijmë tek pika e dytë. Distancimi social i gjithë secilit. Respektimi i rregullave elementare, që siç e kemi mësuar tani përmendësh 1 metër distancë, lajduart, hapdritaret, duhet të respektohen, jo duke menduar kodin penal, jo duke menduar policinë, jo duke menduar inspektorët e shëndetit, po duke menduar prindrit, duke menduar fëmijët, duke menduar të afërmit dhe miqtë tanë, duke menduar veten tonë. Kjo nuk është një kohë për t'ja hedhur shtetit. Nuk është një kohë për t'i rënë shkurt. Po është një kohë për t'a futur mirë në kokë që çdo shkelje mund të sjellë krejt pa dashjen tënde, si pasojë një vdekje përgjatë zinxhirit të infektimit, nga lartqoft brenda familjes tënde tek të tjerë në atë zinxhir kontaktesh. Dje, presidenti i Shtetit Bashkuar tha një fjali që duhet ta përsëris. Kemi mësuar shumë gjatë këtyre javëve. Në këtë komunikim të radhës nga rrjeti social Facebook, kryeministri Edi Rama ka bërë një njoftim të rëndësishëm, duke thënë se do të falen të gjitha gjobat e karantinës dhe do të kthehen të gjitha patentat të cilat janë sekuestruar deri më tani. Mbi 7.000 kanë qenë gjobat për këmbësorët gjatë kësaj periudhe dhe mbi 1.000 gjobat për drejtuesit e automjeteve, megjithatë, sikur se tha dhe kryeministri, nuk do të ketë ekzekutim të tyre, pra do të falen të gjitha gjobat dhe do të kthehen sërish patentat